Njëjtë si në ëndër. Nga të gjitha anët, fantazma. Fantazma të frikshme, për një moment të kapin për fytin. E mirë se erdhe, nge një shkemi. E? Çka kemi? Zonja Gjele e përska pregaditur raportet e shitje. Bukur, bukur. Mirë. Ma gjitja do t'lajmëri Gjelen. Erdhe që erdhe të pak të nëri. Mos po ju shqetësoj? Qëfar do thot kjo? Shiko tani më lëndon. Pas jeshtë ashtu. Orhan, unë e fakt do që thosha se... Pak më parë. E pash atë të çmendurin me pushk që shtin të drejt shtëpisë. Ai njeriu është këtu? Unë sa e tërhoqa ankesën, ka pasur një keq kuptim. Mirë, u lut shumë që ta falë edhe unë e lash. Ende nuk pas ka shkuar. Zot të zot, tha se do të shpërngulen në fshat. Jo, kur e pash ishin duke dalë. Mirë atëherë. Njeriu vazhdimisht ishte duke u ankuar për diçka, ky pastaj filloi të thot se unë ja kam helmuar ljopët, unë i pas kam ngrën pulën, gjëna, ashtu, që me nduri është vështirë me të. Po. Edhe, a ka shpres nga reportimet? Po. Përshëndetje, komshi. Përshëndetje, fshinje. Sot erdhi një njeri dhe pyeti për ju. Ashtu? O, zot, o, zot, kush pas ka qenë? Nuk e di, pas ka pyetur Sulejmanin se sa ko jeton këtu. Pas ka ndonjë të njohur më duket nga Mersini. Atë e kërkonte. Nga Mersini? Vesh të fustan? Është shumë lule. Që lidhje ka nëse ka shumë lule? Nesër do të shkosh në intervistë për punë, diçka tjetër? Ka shumë? Kjo si është? E kjo po, është shumë mirë. E blim në tregun e ditës së martë. Po, dukesh më serioza. Ashtu? Dash zoti nuk del ndonjë problem Elvan. Me të vërtet kjo punë do të jetë një fillim i mirë. Nuk do të ndodh asgjë, hiç mos u mërzit. Shift, pas ka thënë se e pikrisht njeriu që do. Sipas me, takimi nesër do të jetë vetëm formalitet. Ti atë punë ke marrë. Shpresojmë. A nuk do t'i ftosh edhe një herë vajzat këtu? Për çfarë shkaku t'i ftoj? Gjej diçka bir, ka arktim, ka ditëlindje. Nuk do t'i lëshohem sy e shiles. Nuk është ashtu bre djalë. Unë atë e njohë prej diku, për nuk më kujtohet. Pra çka ke kam kokë? Ja mundësia, mua jo tjetër më intereson. Sinemi? Po, a nuk mundet? Është e çmendur, për vazhdimisht mendoj për atë. Hajde de. Është shumë seksi birë, kështu zeshkane, e çuditshme. Edhe njeriu e shikon drejt në sy. Gjeje një mënyrë që të njoftohemi dhe të shoqërohemi më shumë. Pa nuk mundet. Thank you.
të tregini? Nuk e di. Është njeri i pashëm, i respektueshëm ka kultur. Mashallah, që i ta duket e kënaqur. Alo? Të bëjmë një randevu. Çfarë randevuje? Thjesht të takojmë. Të flasim pak më gjerëgjat për këtë punë. Kjo nuk është një çështje që mund të zgjidhet për një ditë. Pse? A nuk është ajo vajza jote? Atëherë mos bëj pengesa mes mua dhe nënësime. A ka mundësi të qetësohesh? Hajde nesër këtu të ulemi diku të bisedojmë. Mos më kërko ashtu vazhdimisht, më vendos në pozicion të vështirë. Në rregull, në rregull. Por kjo punë le të merr fund deri nesër. Çfarë bën këtu, nën? Me kë bisedoje në korridor? Kot, çfarë u bë? Tu kishe shqetësuar, për atë çka këtë pyeta? Asgjë shpirt. Kam probleme me rrobaqesën. Me vajzën bisedove. Ken duhet ta kërkoja? Sinemin. Ta kërkoj ti them le të vijë në fabrik. Ma, në rregull. Në rregull do ta kërkoj, mos u mërzit. Por ta kërkosh. Në rregull. Çfarë po bën? Unë nuk e pas kam parë këto. Elvan, sipas teje, është e drejtë që unë ta shfrytëzoj këtë mundësi për punë? Si mendon, është e drejtë? Mendoj, nëse nuk e kishte bërë sinemi ndeshjen, nuk do të ishte njoftuar me zonjën Xhela. Jakut, ti këtë punë nuk e merr duke i falemduruar sinemit, por duke i falemduruar dijes që ke. Mos harro se deri në mëngjes duhet ta mësosh. E, sillesh sikur je takuar rastësisht me vajza dhe hap bisedën për mua. Kushri, je duke thënë kështu sëmur, ashtu sëmur, ata thonë gjyna. Pikërisht ai momenti është shumë i rëndësishëm. Nuk do ta humbasësh atë moment, kushri. Nuk ngjan të hysh në muhabet lehtë. Dëgjoj vlla, unë shkoj pranë saj. Hajde ne dhe ju i thoni qoftë kaluar, si duket, si. S'më pëlqen kjo. Gjej diçka tjetër. Si nuk e zure, për çdo gjë gjen një shkak. Atë unë të vinë në shkollë, them Derini është i sëmur. Vazhdimisht e përmend vajzën sy gjelbër. Si kishte emrin? Jakut. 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 Jakut, prej ku unë t'njohë ty? Jakut, Jakut. Fesht, bre djarë. Vire, unë edhe njerë kur du t'a shosinemin. Bënd di shka këzoj e këtë kusherinë të shkret. Oh, Hakan, nuk unë dale. Hesht njerë të mendoj pak. Reut, reut. Indjeri ishte njëri shumë i reptë. I regjistronte të gjitha gjërat në periudhën e korjes. Sa ka pasur të reshura, toka sa baltë ka, sa rër ka dhe sa gurë ka, deri në detaje, gjithë çka regjistronte. Njëjtë si fletoria e kapitenit.
E, te lumë dgoja, pikrisht ashtu. Ka pasur edhe një ditar. Ditar? Po, zonja Nurhayat kur i ka dërzuar dosjet, gabimisht u ka dhënë edhe atë. Nëse nuk është problem, e kërkon atë për të ruajtur si kujtim. Mua nuk më dërzua diçka si ditar. A jeni sigurt? Nuk jam i çmendur unë. Gjithsesi unë do të shkoj të bisedoj. Ndoshta ka ngatruar diçka. Do të kthehem dash. Seri vet jeni dhe mendoni diçka. Bisedonit me vlla Orhanin. Mendova se dëshironi të jeni vetëm. Aq shumë intereson se për çfarë mendoni. Kështu vet në errësirë. Nuk mund të haroj baba Arifin. Kur më tha se nuk dëshiron të punoj më. Aq shumë insistova të vazhdoj me punën. Tek ne. Sa që tani shumë e fajsoj vetë. Mos bëni kështu, zonja Xhela. Nuk keni arsye që vazhdimisht të fajsoni vetën. Vazhdimisht jeni duke munduar vetën. Punoni pandal. Sot përsëri harruat që ta shikni qiellin, apo jo? Qiellin? Po, qiellin. Të punoni, e të keni sukses. Ato janë gjëra të mira. Por ndonjëherë aq shumë zhytemi në ato sa që harrojmë se jetojmë. Për këtë shkak, gjatë punës duhet të bëjmë pushim. E ta shikojmë qiellin. Atëherë nesër ma kujto. Qiellin. Mirëmëngjesi. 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 Derini nuk vjen? Derini doli. Orhani ku është? Babi është në dhomën e punës. Oh, kur zgjohet herët i bën të gjitha punët. Kurse unë gëzohesha duke menduar se unë jam zgjuar herët. Të gjeti? Nuk e di. U zgjova. Do t'a kërkoj atë vajzën, sinemin e kërkove? E kërkova, mos u mërzit. Një moment. Ju flisni për sinemin që erdi këtu. Ajo që u hudh para veturës. Po, Hakan. Edhe ti e din gjendjen e vajzës.
As pak nuk jam e qet. Mendoj t'i japim një punë në fabrik. Mendoj se ka nevoj për një gjithë të tiju. Qfar do me thane e nëse Gjelja, të lumë dyqani e shtyti. Let vin 10 vajza si sinemi të 10 dhe të kisha punësuar. Nejse, un po largohem atëherë. Po largohem, nuk më pëlqen ngjyra, po largohem. Ku do të jesh në breg që si pas asaj të vim? Pas fabrikës bashkë me Enginin do të shkojmë t'i kontrollojmë tokat. Veçanërisht do të më njoftonte me vajzën që do të më sugjeronte për asistente. Do t'i tregoj edhe atij disi. Çfarë të bëjmë? Më mirë sinemi të më pres në shtëpi. Mundet ashtu do ta bëjmë. A. Pas ke dalë në gazetë. A, përse? Të shoh. Zonja Suzan që e humbi peshën e tepërt në institucion për zbukurim tani u izolua në ferma. A, kush merret me mua kështu? Atë nuk e di. Unë dola. Miru pafshim. Shihemi. Shihemi. Përshëndetje. Përshëndetje. Shpresoj se nuk më prite shumë. Jo, sa erdhi autobusi? A është larg fabrika? Jo, nuk mund të thuhet se është larg. Eja. Në rregull. Për besor, Han, mos ishe ti kjo Gjela do të më kishte lënë të mundohem. Betohem se më kishte përzën edhe nga shtëpia. E din se sa ashpër është në disa çështje, apo jo? E di, zemër, në regull. Por në këtë çështje, nuk është se s'ka të drejtë. Ti nuk e le këtë shprinë tënde që luan bigjoz. Nuk më ngopesh, vazhdimisht kërkon më shumë. Vazhdimisht. A, edhe ti të lumtë, qëfar do të thuash? Qëfar? Se jam e pangopshme, a? A nuk je ti, Suzan? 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 Ti më vret mua. Orhan, do të vjen dikush. Suzan? Suzan? Ka qëfar ka? E qka? Shiko, duke si keni do një armik. Qaftë larkë. Ku është Arhani? Ha, ku ta di, mos jam unë rojtari i burit tëndë. Shkoj në atë drejtim, po dhe? Atëherë është në dhomën e punës. Magjide, kush paska qenë kjoj armiku? Ku i ti njanë? Duke si kur është prej jashtë. Nuk është nga brenda. Zonja mahinur si kur kjo i vërditet rrethjush. Dishka tjetër nuk keni. Njeri ju në ndërkohë thot diçka të mirë. A ka mundësi të ketë një gjëtë të këtil? Ka që erët. Shkolloje. Kërkoni ju zotri? E kërkoj zonjën Sabrije, si duket nuk është në shtëpi. Jo, ajo sot doli në mëngjes duke thënë se do të shkoj në pushime. A shkon diku?
Po, kam pak pun. Edhe unë do dalë, pri që do dalim bashkë. Nuk mund të të presë, kam një punë shumë urgjente. O, qoftë e mira, a do duhet të arrish diku? Do të takojmë me një shoqe. Kush na paska qenë, mos është i dashuri? O, qëfar ke kështu majnur? Si vajzat e rria në periudën e rinis. O, ja, shiko ku më kërkon. Alo. Zonja Susan, unë sot e gjeta gruan që ju kërkoni, pa pritur paska dalë në pushim. O, Zot, edhe ajo e paska gjetur ditën. Do t'a gjejmë për sëri, por sigur do na marrë kohë. Uff, në regull, vazhdo ti. U kuptua. Transporti më së voni duhet jetë gati të mërkurën në mëngjes. Me këtë gjendje, a do të arrinë? Do të arrinë, zona Gjela. Në më do të punojmë edhe pas orare të punës. Mirë, hajde të shohim. Jakut! Përshëndetje, zonja Gjela. Përshëndetje. Përshëndetje. Është Jakuti, e mbani mend? Natyrisht që e mbaj mend, por kur ju bashk, u habita pak e pa besueshme. Është asistentja, që u asugjerova juve. Ah, ashtu? Nuk e di, ndoshta duhet që u tregoja. Por nuk doja që ta njihni si shoqja e Derinit. Por duke e parë biografinë, doja që ta njihni. E keme vete, apo jo? Në çantë. Do me thënë ju takuat më vonë, për sëri. Neve? Në mëngjesin, kër i kishim ngritur Gjogja Arifin për në spital, kur shkoja në fermë. E takova gjatë rrugës, deri në stacion kishim mundësi për të biseduar. Kuptova. Mos rrim kështu në këmbë, hajde të shkojmë në zyrë, urdhroni. Nuk mund të kuptoj përse kaq shumë insiston që të punosh. Duke pasur, mos u mërzit, jeto e jetën. Unë kam vendosur që të punoj. Dua që të njoh më afër nënën time, dua të jem afër saj. Në vend që të dalim të dyja në një udhtim të kaltërt, të blejmë gjëra të reja. Mirë, insiston që të punosh. Mirë. Shiko, por në fillim të bisedojmë me ty për letrën. Nëse pyet Gjela, të dyja ta themi të njëjtën. Në rregull, hajde bisedojmë. Çfarë duhet të them unë? Ke zgjedhur një vend të mirë për të smadhuar prodhimin. Shumë mirë. Dhe strategjitë e marketingut, urime për këtë. Faleminderit. Nëse kam mundësinë që të punoj këtu bashkë me ju, atëherë do ta llogarisë vetëm me fat. Kur erdhi zotëria Angjeli? Pak para. Në fakt, unë më tepër kërkoja një asistente që do të nxitoj për çështjet administrative. E shoh se kualifikimet e tua janë të tepërta për këtë pozitë. Pra atëherë, nëse flasim për këtë çështje, ju jeni me fat zonja Gjela. Për një person që përgatit temën këto punë nuk mund të llogaritën si të vështira, apo jo Jakut? Po, natyrisht. Do ta mësoj punën nga brenda. Për mua do të jetë një praktikë mirë. Përshëndetje. Mirëserdhe. Por kjo është Jakuti. Është vajza tjetër.
Kjo është ajo që ka sytë e gjelbërt. Hakan, çfarë duhet ti? Asgjë. Asgjë. Jakutin e mban mend, Hakan. Jakuti prej sot do të punoj këtu me ne si asistentja ime. Në rregull? Ju falënderit, zonja Xhela. Shumë bukur. Atëherë të çojemi. Derisa jemi këtu, ta shëllë Jakuti tokën. Të jetë njoftuar. Mundet. Ajde pra urime. Falënderit, zonja Xhela. Urime. Falënderit. Urime. Hakan, ti shikoje mjeshtrin, mos humbet përsëri. Në rregull, mos u mërzit, do ta shoh. Zonja Xhela, sot kam një surprizë të vogël për ju. Ashtu? Më rëmë si duket juve dëshironi që kujtoj diçka. Duke e kujtuar juve atë, edhe Jakuti dhe të kuptoj se cilë është detyra saj. Ashtu, çka është? Për pesë as unë nuk kuptova asgjë. Do të kuptoni më vonë. Mirë. A mund të shikoni? Ju lutem, llogarin. Në fakt, nga ana tjetër, është një ide e mirë që ti të punosh në firma. Më kupton? Përse? Do t'i mbash sytë dhe veshët e hapura për disa çështje në fabrikë. Unë do të paralajmëroj ti. Si një vëzhguese apo jo? Po. Xhela për disa çështje është shumë e mirë dhe nuk është e vetëdijshme se çfarë ndodh përreth saj. Por ti je më e drejtë. Këtë veti e ke marrë nga unë. Shpresoj nuk do të mërzite shpejt nga puna. Aq shumë u mundova që ta bind Xhelën. Jo. Nuk mërzitem. Në fakt do të kaloj shumë mirë. Të kisha thënë se mund të më besosh. Mjafton që ti të jesh e qetë. Hajde qohemi. Qes, me siguri do të takoj me dashurin. Tani jam kurështare. Mos u bëj merak. Pa tjetër do të amasoj. Pa tjetër. A, erdi Akani. Jeta ime, unë do të kërkoj ty pas pak. Hajde. Të fut. Qëfar kërkon ti në këtë shtëpi në këtë orë? I mbaruan punët nën. I mbaruan punët nën? A ka mundësi të mbarojnë punët? Më kështu dhe le Suzani në rrugë pa pengesa? Nuk do të marim vesh si kur të vjedhë fabrikën. Lidhje ka kjo me tezën, Suzan? Djali ime thjeshtë. Kush me ndonë se drejton Xhelën? Dyqë vëlla Gjemili. Dhe ja e gjithë fabrika e mbeti asaj, veç asaj. Krejt, për shkakun tëndë. Unë e vrava gjëgjojnë tim nëmë. Qoftë larkë, qoftë larkë. Tani, unë do të shkoj të zënja o shenisë. Nëse pyet babyjt për mua, tregoj. Tungë, tungë. E jeni. Jeni me mua. Jeni, më ndiqni mua. Ja, këtu. Zonja. Mirë erdhët në festën e parë për ta parë qiellin. Jakut, kjo është rregulla e parë që duhet ta mësosh. Kokë pas kohe dhe ta kujtojsh,
zonjën Gjelja që të bëj pushim dhe të ashe qilit. Mbrëm ju pa të lutur që të më kujtoni, apo jo? Si që shikoni, nuk kam harruar. Jeni shumë i kujdesshëm. Mirë. Zonja Gjelja, ju lutem, a mund të mbani këtë nga skaj? Natyrisht. Mirë. Nga qieli, paska dhe në tre molla. Një për zonjën Gjelja, një për Jakutin, dhe njëra për mua. Çfarë paska thënë? Molla është jeta vetë. Valle edhe nga parajsa në larguan për shkak të mollës. Ka mundësi. Shumë e shishme. Ju bëfë mirë. Zotri, si mund të shkojnë në lokalitetet e rushit? Do vazhdoni për këtu drejt. A është shumë larg? Jo shumë, 10-15 minuta. Faleminderit. Druri i kafes për herë të parë është gjetur në Etiopi, në rajonin Kafa. Po, është e vërtet, njëjtë si rushi. Shihen e ndron nga lagështia e tokës, pjekje natyrore. Shiko, këtë se dija. Plus, edhe nëse rritet në njën e bananeve, shien e ka edhe më aromatike. Interesant. A nuk e ke vështirë të utosh prej Istanbuli? Do të utoj, jam zuar të zgjoj më herët. Ne kemi një shtëpi për misafir. Aty gjatë kohë nuk jeton askush. Mund të rish aty. Më mirë du ta kem të luftoj. Mos u mërzit për këtë, është një vend i qetë. Mund të shkruash edhe temën në qetësi. Pa tjetër që është ashtu, unë kam një shoqe me të cilën banoj bashkë. Ashtu, ku punon? Ajo nuk punon askund, sepse ende nuk ka diplomuar. E kuptova. Por unë përsëri do të kisha thënë jashtë, njërën kam do të kesh këtu, me siguri, ko pas kuaj do të duhet të rish. Ko pas kuaj do të ri. Në rikës. Në regull, pasim baroj festa për të parë qelin, mund të qojemi, apo jo? Zotri Engini do të në qoj diri në ferm, ti mund të shojsh edhe shtëpim për misafir. Mhm. Duhet të bëjmë darjen e punës në dërmjet jush. Hakan, a nuk shkove ti sot në fabrik? Sot nuk kishte shumë punë, nuk munda të duroj erdha. Sho se pas ke ardhur e ti, apo jo? E Gjela, çfarë po bën? Shkuan të shojnë tokën, do të vinë tani. E, ç'kemi sinem? Sho se plotësisht je shëruar. Po, u shërova. Shumë bukur, mrekullueshëm. Si duket fillon edhe me punë. Sigurisht. Sot edhe shoqja jote filloi me punë në fabrik. Tre gabime bën një të vërtet në njerë. Por jo, ashtu është në provim, qoftë larkë. Një moment, cilën fese e pranoj në punë? Jakutin dhe? O, Gjela mua nuk më tregoj. A e di e ti këtë gjësine? Jo. O, zot. Limonada juaj. Më gjithë, në sjellë dhe neve nga një limonadë. Në rregull. Të lutem, shpirt. Po shto mirë. Më falni, në cilën anë ndodhet ferma Benderli? Ju keni ardhur gabim, do të ktheheni mbas. Rruga që hyn nëpërmjet pyllit, aty do ta pyesni këtë doni do t'ju tregoj. Në rregull, faleminderit. Thank you.
Uf, a do tregoi Gjela se kur do të vjen? Aha, ja, ja ku po vin. Pas keni ardhur? Prej kur? Si e, u shërove? Mirjam, duku falënderuar juve u shërova, por ndihem shumë e turpruar. Mos i mendo këto, harroj. Ja ku te ja? Natyrisht u habitet kur e pat njëra tjetrën, apo jo? Unë mendova që do t'ju bëj surprizë. E, nuk do t'jeni të huaj në punë. Ta them të vërtetën, me të vërtet u habita. Natyrisht edhe për mua është surprizë. E ulëni, do të qëndroni kështu në këmb. Gjela, do t'jetë mirë si kur ne të bisedojmë pak vetëm. Në fakt edhe ne do të bisedoni me sinemin diçka. A mundet sinem? Atëherë unë do t'u qoj diri në shtëpim për mysafir. Edhe vendin do t'a shikoni, edhe do t'bisedoni në qetësi. Unë shumë... E ku doli shtëpia për mysafir? Nuk isha informuar. U kujtova që t'banoni këtu, sepse vështirë do t'a keni të udhtoni çdo ditë diri në Istanbul. Në fakt unë... Ti mos u lodh nëse Gjela. Unë do ju tregoj. Mundet. Vajza, Hakani do t'ju shoqëroj. Jakut, nuk je obliguar të rish. Shikoj njerë vendin. Do të bisedojmë në rregull? Mirë, do t'a shoh. Urdhroni zonjusha, në këtë anë. Do t'ju çojnë nga rruga e shkurtër. Nevoj kishte që ti marri shtë dyja në punë. A nuk e pesë nuk mund ta duroj njëra tjetërën? Pre ku doli që ta marrish në punë vajzën tjetër? Ka një biografi shumë të ndritur. Edhe zotri Engini insistoj, nuk mund da të mjo. Pre ku e njëhtë ai? Janë takuar. I mblove vajzat, a u qetësove tani? Jonan, nuk u qetësova. Asnjëherë nuk do të qetësohem. Tu është qetë, askush nuk mund t'ju shqetësoj. Përveç meje. Pak e nga dalshme, nëse dëshironi në mbrëmje mund të luajmë lojën teatr i heshtur. Urdhroni, afroni. Këtu ka dy dhoma që janë të mëdha. Do t'hidhni shortë. Dhe njëra këtu, tjetra aty. Keni edhe salon. Çfarë u bën, ndoshta nuk ju pëlqen? Jo, nuk është e keqe. E pëlqyem, është shumë e mirë. E, a nuk do t'i shikoni dhomat? Nëse dëshironi mund të bëj shortin. Dua që të di se dritare se kuj do t'i hedhë sonte të gurza. Talem, talem, ju nuk kuptoni as pak nga shakaja, nuk bën kështu. Ne duam që të bisedojmë pak vetëm. Thoni ashtu, u friksova, mendova se vazhdimisht do zgjasë kështu. Mirë, ju bëni qef, bisedoni qetë qetë, do t'jeni vetë këto. Qelsat janë nderë, hajde unë i ka. Qëfar shakaj është kjo? Të pak të nuk i fshe mendimet. Qëfar punë dhe u japë shvajzave? Në regull, i pranove në punë. Bilele të punojnë diçka. Mos u mërzit nën. Ka aqë shumë punë për të bërë. Kur do të fillojnë në punë? Nuk e di. Nëse dëshirojnë mund të fillojnë që nesër në fabrikë, natyrisht nëse ato pranojnë. Do me thonë sonte do të rinë këtu, a? Mendova se do të ashojnë shtëpinë e mysafirëve. A, unë i harova dokumentet atje tek zyre e ime ku punoja. Shko me ribi, gjera të këtila nuk lijen ashtu? E vërtet, ke drejt të shkoj ti marë. Dhe do të thëmë se mund të rinë sonte. Aqë shumë jam e utuar kohën e fundit. O, sotë.
kërkoni? A është këtu Suzan Alkurt? Mu ta thirrni? Ba, se kush pyet? Si mund të prisësh të të besoj si nem që kjo është rasti? Kur të tregova në shkollë, përse heshte? Heshta? Sepse nuk e dija. Në rregull? Zonja Suzan më kërkoj dje. Mos ndoshta e ke kërkuar ti? Ti përse nuk beson asgjë? A? Sillesh shumë me dyshime dhe nuk mund të kuptoj se çfarë je duke bërë. Pse dyshon në mua? Ma thuaj edhe mua. Përse nuk më tregove se e dije që unë do të hy në punë? E fshehe? Duke me parë në sy u solle sikur ja habitur. Kur e than se kjo është surprizë? Përse nuk the asgjë? Përse heshte? Përse? Më thuaj. Gazetarët nuk dorëzojnë nga ju teze, Suzan. I pash, i pash. Më presin të gjithë të më fotografojnë jashtë. Çfarë keni për të fshehur? Nëse doni mund bëjmë një ftesë humanitare, do të jetë interesante. Zonja Suzan. Po. Erdhi zonja Sabiha, ju pret në salon. Sabiha? Mhm. Pas ka qenë infermieri e ginekologjisë. Ginekologe? Ç'lidhje ka? Çfarë kërkon këtu? Ta pyes? Ti e shije punën. Do ta pyes unë.